إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقًا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلًا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لازم تندروار بس نطار شنط رسبتوار فلندرين بدتر لابدين إتاكوين بدتر الله تجسيس زوجي كريو ستون إذاتني تلمري تان برتو فلندرو إذاتني تلمري تان برتو أضرو إذاتني الله ذو الجلال إتري نوكالين بنوك دسكور kurse të gjithë të tjerë e kanë një fillim dhe kanë një ditë në mbarim dhe një ditë të gjithë tek Allahu do të kthehemi pavarësisht se njëtën e kësaj bote a kemi jetu si mbas kërkesave të ti, a kemi jetu si mbas vendimeve të ti, a kemi kërku me jetu në gjenetin e ti e mu largu për e gjenemi ti, kjo nuk lua në rajtë tek Allahu, të gjithë tek ai kemi me dalë dhe një ditë para zëtit tërë të madhun kemi me dalë. Një ditë për i ditëve, Musaf a.s. i dashur i Allahut, duke lexu librin e Allahut të vratin, po fillon me qaj, të qajtën e ti aq po bëhet me dënes, sa qkush me ke pranti, u ullë kërë qaj dhe kërë shatë, kërë e shihnin, Musaf duke lexu fjallët e Allahut në të vrat, edhe duke qaj. Atër Allah i madhun për 7 përgjie, në dhe sa Allah e din, për për më në obonive ma kërështar, për më në obonive kërështar, për me një, pëse ka kohë i Musaf a.s. e dërgën Gjibrili dhe të të shkëfuaj, pëse po qonë i doshën jenë. Atër Allah i doshën, Allah u më gjelën, për të pyytët, o Musaf, pëse po qonë kur për e zënë fjallët e një në të vratë. Falej ma bëj selam Allah të madhnun, e përsa e dim, për në tjetë për në mërësh, e më në më në dokë më serios, dhe më në dokë më në mërëshme, për që për qonë Musa a.s. sa herë që për e lezën fjallët e tua në të vratë, oj ma bëzat, për e shase sa shumë për e lezëran Hazreti Ibrahimin, Hazreti Ishakun dhe Hazreti Jakubin a.s. E po të dëshirë me ditë me qka këta njerës për i gëmbër du që ka qenë para me e oj mojë Allah, po të qenë me ditë me qka këta një gëzu, po të qenë me ditë që shka në arritë këta, që ti me i të vëdëru, që edhe të punë t'i punaj, edhe unë e të gëzaj t'i oj mojë sa. A herë, fa për i selon fa, rëmi të më sol për i selon, edhe thuaj se ata kanë arrit me më kësu mu. I parë Ibrahim a.s. për shkak thët se fëma khujë bejnë Ibrahim, thët kër i ka posë për para veti dy gjë, ose më kësu mu, ose me këno që letë si në ti, thët i ka dhonë për parësi këna si sti me para epshit ti, epshit dhe. I ka dhonë për parësi këna si sa mohu para epshit dhe. Kurse Ishaku ka fost ihtiqat të malë në fuqinë të më. Ka qeni bindu se zëti me dojnë për këtë. Ka bindje dhe të në du me pate ju. Kurse dhe të Hazreti Jakubi e kam shpravu me dhe në shprove. Kur prej i badetit nuk mu ka do. I kum qunë laj belaje, laj beshtërsie, laj pengese. Po kur njëherë nuk u dorzu. Por gjithë më në mirë për mu ka me mu. Por gjithë më në mirë për mu ka me mu. Ate për këta si jo hasëtë, Musa ta trepe i kam berë, i kam lavdëru në vjallët e mija në të vratë. Një herë për herë dhe Jusuf a.s. larkë babës vetë, Jakubi ju qërë në sytu ke qajtë,
u balafaquam me jo besimtar të në bërgë, me kriminal më të egrë prej vepra dhe kriminali që i këshin kry, por me putësi, por me aftësi, por me njërësi, arritja ta njerës me i zbut, edhe të doshë të jemi një ditë ku përmallu fërë për babë dhe vetë. Ju kujtu që e këshin bëllë losën e të vetë, ju kujtu që shenë mëllu punar me bytë, edhe e nisi kokonë, edhe e qëjtur të Allah, Allah, katë më bërë më ka bo. Allah, ma katë më bërë më ka bo, ma pështarë më asë sësë më bo. Atër Allah, ma së rëgjeli shpallë e Jusufi, i tha Allah, Jusuf, a.s. Tha ti vetë këni burgën, se Allah, në Kur'an, në surën Jusuf, ka thonë, Allah i që thënë fjallët e Jusufit, kur Allah, Dhul Gjelal, e ka sprovu Jusufit, kur Jusuf e Aleyhisselam ka o Allah ma mirë dhe që më bërë se sa me e tu unë në palatin e mbretit e qëpar kur dhe po mënuhën më më bo rrëth moralit. Unë mënuhën rrëth moralit me i blu i ftire, me i blu akuzat e tiketime. Atër Jusufit mbet shumë vasit për e kush me i mbreti dur dhe o Allah. Lërgon për i këti venit, ma mirë më bërë se s'kam ku me shku, unë e ja banë gjë jam këtu, nuk kam banë këtër kun. Atër Jusufin, Allahu e së përvej me përgjë, tha Allahu, po ti vete këri burkon, tha në dove tua të kemi përgjish, si kur ti kisha me lut, më lut mu, o Allah pështën, unë e të kisha pështu, pa të së përvej me që më përgjë. E thënë djetarë, qka të lëpsh në këtë dënja, Allahu të shakë, qka të këpësh prej ti, Allahu të mundësat, kur mos je këdërë, i madhë je kër je me zëtën, i fort je kër je me Allahu, vallaj nga të një i gubi. Sa i vogël je, sa pak je, sa i lig je, me Allah një shumë, me Allah një i forë, me Allah një i malë, me Allah një i fuqeshëm, vetëm je, kur njerë nuk mundë njëri vetëm e po kur gjurë, vetëm përmë, a i cilë është i vetëm, a i është Allah i cilë është i vetë fuqeshëm, dhe është i gjithishëm, pra ndaj me kemi nevoj për fuqin e ti, për rahmetin e ti, për ndimën e ti, edhe njerëzit gjithmonë kër ju kanë pështet, u qisë Allah, ndime së Allah, kur njerë nuk kanë qenë të vetëmum, dhe kur njerë nuk kanë qenë të njerë të topsum, por gjithmonë kanë qenë të fuqisum, dhe gjithmonë kanë qenë të ngritur. Pra dhe vlasni, kërkesa i, edhe selami i, edhe porosia i, edhe mesajji i, këso i hytë të të bekume, para këtyre ftyrave të ndëruara, para juve për kësaj dhe mërgje shumë të interesuar, është bëhuni me Allahun, Allahu do t'ju kësoj, në këtë dy një atë, natën e varë që vetë të t'apëni, në momenti kur vinë dy me leqë, edhe ata do të përshëndetin, dhe me gjenet do të përgjësoj, myshme, kamufer do të qoj, selam e resulit tënë do t'i bojnë, pra ndaj e ki momentin në duar të dua, mëse që këtë moment, mëse që këtë rast, se Allahu ka garantu, po sotin, me një fjallë për ju veti, kush mundet me imojt ma mirë fjallë, edhe mi dojnë ma përnesh fjallë me dveta, se sa Allahu Dhul Gjelal. O Allah farna, se nuk dina hak, ty me të falë ndërma. O Allah lusana, se nuk dina hak, ty me të nejnë ashtu që shti kërkan. E ndihmana, e lusana, e farna, e mbrona, e ndihmana, të dekri tonë, mos i të nëmë në zjarë që e nëmë e tjarë për arëmi. Ka me mojë për duat e tona, ka me mojë për nukim tona, ka me mojë për sadokat e tona, ka me mojë për uzimin tonë, e në uzat, ne e në uzana, e ata përfitojnë uzimin tonë, e ata përfitojnë burnin tonë, e në edukimin tonë, e në knatsin tonë, e në uzimin tonë, imë në këvëri u dhalike, u e lëkade në ali. Kërkoni falje dhe lutëmi të këzotit, se aji ju pranën dhe gjizohet dhe knoqet, kur ju i thani Zotit Allahu e kurban. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala adh-dhalimin. Usalli wa usallim ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yawmiddin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama salli
وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Dashur të mi, Zotë të Kur'ana, në selam në ka qënë para 1400 vjetë, fjallë të ti, Kur'ana dhe Moshe, në përmet njerit më dashtë të ti, në përmet njerit më dërëtetin që ka kriju në ftyrë të kësazët i Muhammedin nuk ka o dhejnë i kiametit, o la të hinu, o la të hëzënu, o entë më l'a'leune, in kumë të mu'minin, mësë shqetsoni, dhe mësë mërzitni, nuk ju harran Zotë juve, me kusht, jo mos të haru emrin e ti. Allah, unë Allah dhe rëte, kur emrin e ti mos të haru? Kur shahdetin për ju e mos të lëmë? Kur ibadetin, kur besën e shqiptarisë mos të haru? Zotë i selam, në ka tërgu, në premet Muhammed Mustafas, që në një bura mos u lëmëni, mos u mërzitni, se unë e juve në gjennet këm ju që. Allah, unë amur sot tjara, be, e qysh në ka tërgu, Allah, unë shto? Që Allah i knoqën me mire, nesër, kur dalë në para ti, e dhëtë ki ka peri dërë, gëzohë e i dosë një janë, se në të ti, qëfar pasus ke posë, qëfar në pështetës, qëfar njërës të cilët ka qëtë rrugën tonë ke posë, kjo ka mundësi me orinë, s'foli me rahmetin e zëtë, pas taj mëse harani posë sëtë me pundë, dhe vetrat dhe moronin duaj. Që më ka tole e falë në namazin e gjumës, dhe rej ka vete e Allah u ka ku në ebë. Allah u ka vete.